Gjeniu i vogël, spektakli i talenteve shkëlqyes të interpretimit të këngës në televizionin Klan. Konkursi i emocioneve të të vegjëlve dhe të rriturve fillon audicionet. Edicioni i pestë kërkon një tjetër fitues, një tjetër zë, një tjetër super talent nga Shqipëria apo Kosova, Maqedonia, Mali i Zi apo gjithë diaspora. Fëmijë që ëndërroni të jeni yje të ardhshëm të muzikës dhe televizionit. Mos mungoni në shansin për të fituar çmimin Gjeniu i Vogël 5. Gjeniu i Vogël po afron. Ju mirëpresim të premten në datë 18 janar, ora 10, në sallën e Qendrës së Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë. Ditën e diel, datë 20 janar, në orën 10, në televizionin Klan në Tiranë. Ditën e hënë, datë 21 janar, ora 11, në shkollën artistike Jakov Xoxa në Fier.